I vendosur në një nga lokacionet thuajse më të mirat oferizajt. Kopshti për fëmijë dielli tani do të shërbej familjeve të kompleksit banisor Euroinvest, si dhe banorve nga të gjitha vendbanimet tjera të kësaj zone. Me një ambient të shumë gjyrësh për fëmijë, hapësirë të mjaftueshme, për kujdesje me një personel profesional, fëmijëve ju jepet mundësia që me knaqësi të shkojnë dhe të qëndrojnë në këtë kopsht të bukur. Drejtoresha Lindita Asani tha se në këtë kopsht është punuar sipas standardeve më të reja, ashtu edhe sa i përket metrave katror, të cilët kalojnë 700 metrëshin. Ajo zotua se stafi i saj do të tregoj angazhim maksimal për fëmijët që vijojnë këtë qirdhe. Kopshti dielli ka fillu punën që 4 vjetë. Njerë ka fillu si kujdestari për fëmi, pastaj kemi marrë një objekt tjetër, kemi zhvillu punën atë, e pom interesimin e prindve, besimin e tyre, edhe tash kena vendosë me marrë një hapësirë më të madhe, mja plëcu krit kushtet taman me standarte, që shkon një kopë, që shlypët më konë, që fëmit më konë rahat, mos me pas probleme si për kujdes, si për ushqim, si çdo sen që është e nevojshme për fëmijët. Në anën tjetër, prindrit u shprehën të befasuar me ambientin e ri që është krijuar për fëmijët e tyre. Shkëndija Aliu thotë se ajo i ka dy fëmijë në këtë kopsht dhe përveç ambientit modern që është krijuar, më i kënaqur është me personelin edukues. Unë kam dy vajza në këtë kopsht. Objektin që kemi pas edhe aty kemi qenë shumë të kënaqur, se edukatorët janë sjellë shumë mirë me qikat, edhe këtu sot jemi befasu me mundësit që kanë me ofru fëmijëve tonë. Objekti jashtë mase, i bukur, i rehatshëm për fëmijët, i këndshëm, i sigurt, këtu janë ato që e kënaqin prindin, edhe mu si prindi i dy vajzave këtë kopsht. Unë për të regoj vetëm një fakt që një ditë e kum harru që e kemi pushem edhe i kum sjell vajzën në kopsht edhe kanë bërtit me hy. Kjo më ka bom me kuptu që janë të ndi mirë. Mbi të gjitha është që ajo që i mbon fëmit rehat. Më thonë janë edukatorët që sillen mirë, ushqimi është i mirë, se presi kanë orë të vajzat hojnë shumë a mirë edhe në shtëpi, kështë që është knaci për mu si prendë. Në këtë kopsht do të vijojnë 70 fëmijë, fytyrat e buzëqeshura e të cilve do japin kuptim të plotë emrit të kopshtit diell.